Isha ecur me të dashurën time ditën tjetër. Ajo tha: "Mos u shqetëso, ishte just the tip." Just the tip. U ktheva nga ajo. Dhe unë i thash: "Çfarë?" Ajo tha: "Jo, ishte just the tip." Unë isha: "Çfarë?" Ajo më tregoi këtë aplikacion. Ishte mënyra më e thjeshtë për të lënë bakshish. Hapa faqen e internetit, kontrollova dhe bindur. Do ta përdor biznesin tim. Just the tip është në të vërtetë mënyra më e thjeshtë për të mbledhur bakshishe, për të marrë vlerësime më të mira dhe të kuptoj realisht cilët nga punonjësit e mi janë të mirë dhe cilët janë të këqij. Është një program i thjeshtë bakshishesh me kod QR që mjafton vetëm ta shfaqesh dhe ta harrosh. Mund të futesh, të shohësh kush janë punonjësit më të mirë, kush po bën më të mirën dhe kush jo, dhe thjesht e vendos dhe e harron. Është një nga gjërat më të mira që kam bërë. Punonjësit e mi janë më të lumtur, vlerësimet e mia janë rritur dhe unë e di shumë më tepër rreth biznesit tim. Është një zgjedhje që s'ka nevojë për mendim të dy. Pra, mund të pyesni, sa kushton e gjitha kjo? Kjo është pjesa më e mirë. Është 100% falas. Pra, dua të them, nëse je i zgjuar, do të të sugjeroja thjesht ta provosh Just the Tip. Është vërtet thjesht Just the Tip.